Horoskopi i për periudhën 3 deri më 9 tetor, parashikimi për secilën shenjë. Dashi Këtë javë do të jetë jeta profesionale ajo që do t'ju shqetësojë më shumë. Do t'ju duket shpesh sikur nuk po kuptoheni nga shefat dhe nga ana tjetër nuk do i dëgjoni as pak këshilla që do t'ju jepen. Nëse jeni në një lidhje, nuk duhet të të proni me kërkesat, sepse partneri do ndijet keqë kur të mosu aplotsoj do të gjitha. Tregoni realist dhe gjërat kanë për tjojtë sër për mrekulli. Ju beqarët mirë do je të jetë të mos luani shumë me zjarri nëse nuk do një të ndigje një keqë. Po i morët gjërat shtruar, gjithka do të së më mirë. Financa do të jetë në një gjëndje delikate, kështu që duhet të shmangni qdo lojshpenzimit të të pruar. Shëndeti nuk do të jetë i keqë që sa të mundni dhe shmangni që në djelë apo erë të fort. Në pun do të jeni të jetë ngarkuar dhe në disa momente nuk do të dini që farë të bëni më parë. Esni më plane. Demi Këtë javë duhet të tregoj më tolerant dhe më të kuptueshëm me të gjithë që gjyra të ecin në mirë. Nëse jeni në një lidhje, do i kaloni sfidat që do t'ju dalin këtë periud dhe i gjëndja do filloj të përmjërsojt ndjeshëm. Ju beqarë do keni ditë të pa qëndrueshme dhe nuk do arrini do t'a gjeni shpirtin t'uaj binyak do t'ju duhet e ndeko të prisni për ndryshime. Bugjeti ka për të qënë i pa që ndryshëm, kështu që mundohni të shpenzoni me kursim dhe duke menduar për të ardhmen. Gjendja shëndetësore dhe lorë shpesh për të dëshiruar. Mosët e proni me ushqimin. Në pun do e me plane dhe kjo do t'ju qëj shpet në rrugën e duhur. Binyakët Kjo javë do jet për të jetë përgjithsisht e këndshme. Komunikimi juaj me të gjithë, dhe të jeti dhe gjithë do të jetë i shkëlqyer dhe kjo gjë do t'ju ndihmojë në planin profesional dhe personal. Përfitoni të kërkoni çdo gjë që do të doni sepse askush nuk do t'ju thotë dot jo. Nëse jeni në një lidhje do preferoni që çdo moment të lirë ta kaloni me atë që keni në krah. Pas mesit të javës mund të mendoni edhe për disa pushime në fundjavë. Ju beqarët ka rezik të mbeten i vetëm edhe pse do e kërkoni në gjdo moment prinsin të të kalter. Finansat do të jenë të turbulta në gjdo moment dhe nuk do dini që farë të bëni për të ndryshuar situatën. Gjende shëndetsore nuk do të jetë e mirë. Tre ditët e para do jeni të stresuar dhe do ndjeni pa fuqi. Në pun të regoni më autoritar atje ku ju takon dhe zgjithini me diplomaci të gjitha problemet që do t'ju dalin. Kujdes nga intrigat e disa mishve të supozuar. Gaforja Do ndjeni shumë të përhumbur gjatë kësa jave dhe nuk do përqëndrojni të gjëra thelbësore. Do njëherë do harroni edhe disa detajet të rëndësishme. Nëse doni që gjithë shka të këthet në favorin të uaj, bëni plane dhe reflektoni me kujdes parë se të veproni. Ata që janë në një lidhje, mund të kenë edhe debate me personin që kanë në kra, por do t'i kalojnë shpejt të gjitha. Ju beqarë do jeni tërheqës dhe do merë një propozime pa fund, që nga e mërkura mund të ndryshoni edhe statusin. Në planin financiar do e dini mirë që farha pashtë të hidni dhe gjëndja do të mbetet e knajshme. Shëndetit do të jetë shumë herë me i mirë dhe nervozitetit do të kaloj që ditët e para. Po u kujdeset më te për përushimin do jeni në një gjëndja akoma më të knajshme. Në pun do jeni produktiv, por do t'ju duhet më shumë reflektim dhe përqëndrim për të arritur më shpeta tje ku keni dashur. Luani, ruajeni objektivat gjatë kësaj dite dhe mos ndryshoni asgjë edhe pse në shumë momente mjedisi do t'ju bëjt të keni dyshime. Ju që jeni në një lidhje ka rizik ta kaloni partnerin në plan të dytë duke u marrë fillimisht me disa probleme familjare. Flisni sa më hapur me të dhe shpjegojani me kujdes situatën. Ju beqarët do keni disa probleme dhe nuk do e keni shumë mundësi për të flirtuar. Financat do të mbeten të mira deri në momentin që ju do të shpenzoni shuma të mëdha. Buxheti nuk do të jetë shumë i mirë për shkak të stresit dhe ankthit që do t'ju pushtoj shpesh. Fatmirësisht jeta profesionale nuk do të jetë e keqe dhe gjërat do t'ju ecin mirë. Disa madje mund të edhe të ndryshojnë profesion dhe të fitojnë më tepër. Virgjëresha, Por ju çdo gjë ka për të shkuar për mrekulli gjatë kësaj jave. Dielli, mjedisi ku do jetoni dhe të afërmit do t'ju shtojnë gëzimin dhe buzëqeshjen. Ju të dashuruarit do i shprehni më tepër ndjenjat dhe këtë do e bëjnë në mënyra nga më të veçantat. Partneri nga ana tjetër do t'ju dashurojë pa dorashka dhe emocionet do jen të jenë të njëpasnjëshme. Ju beqarët vërtet do lodheni tej mase duke joshur, por rezultatet që do arrini do ju shlodhin më njëherë. Me financat nuk do t'i keni punat mirë Do shpenzoni pa me dhe do rizikoni tej mase Shëndeti do varet tej mase nga mënyrat o ushqerit Po e të pruat me vaktet, me ndyren dhe me kripën, do të përgatiteni për probleme Në pun do të jeni komgullis dhe të vendosur për të arritur atje ku dëshironi Mund të lodheni disi për të arrini atje ku doni Peshorja Mendojni mirë këtë javë dhe mos bëni gjëra të pamenduara me kujdes. Kreativiteti do t'ju ndihmojë të arrini më lart. Ju të dashuruarit do jeni të stresuar shumicën e kohës dhe shumë gjëra kanë për t'ju ecur keq. Do i bërtisni në shumë momente aty që keni në krah dhe nuk të mbani përgjegjësi as për, për zgjedhjet të gabuar që do të bëni. Ju beqarët do jeni të pa logjikshëm dhe do i merrni gjërat ashtu si t'ju vinë. Sektori i financave do të ketë ndryshime pozitive falë edhe mbështetjes së pakushtëzuar të familjarëve. Shëndeti mund të ketë shqetësime të vogla ditët e para, por pas të martës gjendja do të jetë më e stabilizuar. Në punë i kaloni një nga një të gjitha vështësitë dhe do jeni më të motivuar për të ecur përpara. Akrepi Gjatë kësa jave, do preferoni të mendoni dhe të reflektoni gjatë parës e të hidhni qdo loj hapi. Ju të dashuruarit, edhe pse nuk do keni shumë ko për të qëndruar me partnerin tuaj, do gjeni ko dhe do i isharoni edhe dyshimet që keni pasur. Harmonia dhe pëzëqeshja do ju rikthenë si më parë. Ju beqarët nuk duhet të tregojni të nëzituar, sepse personat që mund të afroni pas vetës mund të ju kryojnë më shumë qastet e hidhura sësa të gëzuara. Me shpenzimet do të jeni impulsiv dhe kjo ka për të sill probleme të njëpasnjëshme. Nuk do arrini të kryeni dot as shpenzimet më të domosdoshme. Gjendja shëndetësore nuk do të jetë e shkëlqyer. Mund të keni shqetësime nga mëlçia ose stomaku, të cilët nuk duhen lënë pas dore. Në punë vështirësitë do jenë të mëdha dhe vetëm me këmbëngulje dhe vendosmëri do ja dilni. Shigjetari. Këtë javë nuk duhet i përshpejtoni as pak gjërat, sepse do futeni në rrug të gabuara. Nëse jeni në një lidhje, nuk duhet të shqetësojnë e aspak sepse planetët do mendojnë për gjithë shka. Mardhenja me partnerin ka për të qënë e mrekulluashme. Ju beqarë do afrojni akoma më shumë me disa persona që keni pëlqyër prej kohësh dhe do sigurojni që ata janë të duhurit. Për financa do të jetë një jave të razuar. Shpesh do gjendën edhe me vështirësi për të krye shpenzimet. Për shëndet akoma më të mirë duhet të lini sa më parë duhanin, të ushqeni mirë dhe të mos neglizhoni aktivitetin fizikë. Në punë nuk do t'ju dalë as një loj problemi, kështu që gjithë gjë ka për t'u ecur si pas planeve. Britës japi. Gjatë kësa jave do jeni më rezistent dhe më shumë të gatshëm për të bërë gjithë shka që do t'ju siel ka najtësi. Për ju që keni një lidhje do jetë për ju dhe harmonike. Do përjetoni emocionet të më dha falë për kujdesis dhe surprizave që do t'ju përgatis partneri. Gjithësësi pare se të merë një vendime me rëndësi reflektoni mirë. Ju beqarë do keni një takim të papritur dhe mund të merë një propozime romantike. Perspektivat materiale do jenë të mrekulueshme. Do keni mundësi të kryen edhe transakcionet që keni dashur. Do jeni në form të mirë fizike dhe morale. Mirë është që të keni pak më shumë kujdes me ushqimet pikante. Në planin profesional të regoni më të hapur dhe të ntoni gjyrat të reja. Mund të jadil bandh një bandhe të ndryshoni rësish të rësisht të ardhmen. Ujori Jupiteri dhe Mërkuri do t'ju ndimojnë të njës një pikat më të larta dhe t'arini mrekulit, të jeni intelektual dhe shumë të matur. Ju të dashuruarit ka rezik që ditët e para të keni debate me partnerin dhe kjo mund të kërcenoj që ndru e Pranoni të diskutoni qëtsish në mënyrë që të gjeni një zgjidhje. Ju beqarët nuk duhet të shqitsoni më kotë të takoni personi në ndrave sepse nuk do të keni fatë. Klima në planin financiar do jetë pak sa konfuze. Mendohu mirë para se të bëni shpensimet të madha. Shëndeti nuk do të jetë problematik përvec se kur të ndje një her pas të lodhur. Gjeni një kohë duhur për të bërë në një pushim të vogël. Në pun edhe pse do t'ju dalin pengesa për sëri dhe arrini në pikën ku keni dëshiruar gjithmonë. peshqit. Gjatë kësaj jave mundohu një talini veten më të lirë dhe t'i shprejni ato që ndjeni. Djeni se si intuida nuk do t'ju lërë të gaboni. Jeta juaj në qift do të jetë në qëndrë të vëmondjes. Pasioni do të rindizet dhe emocioni do jenë më të më dha se sa mendonit. Shfridzojni sa të mundeni që do ditë. Ju beqarët nuk duhet të dëshpëroni edhe pse nuk do i gjeni personin e ndrave. Dili me miqë dhe hum një mundjenë. Nëse i menaxhoni me kujdes financat do e vendosni ekuilibrin dhe do ndiheni më të qetë. Shëndeti do jetë pak delikat. Mundohuni të mos e teproni me lodhjen dhe të hani në mënyrë të ekuilibruar. Në fund do keni disa vonesa me marrje të përgjigjeve që keni pritur, por në fund do arrini atë që keni dëshiruar gjithmonë.